Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme ndaj jush, qendrestarëve dhe qendrestarëve të vërtet të kauzës së drejtë të çdo shqiptari. Një përshëndetje të përzemërt. Sot, të gjithë opozitarve dhe opozitarve, të cilët pan skena të urdhëruara nga Edi Rama që te i kalojnë skenat e çdo diktature tjetër në Europë dhe në botë. Përshëndes të burgosurit politik, ish presidentin, ish kryeministrin, ish kryetarin e parlamentit, kryetarin e partisë Liris, Ilir Meta, dhe deputet në partisë demokratike Ervin Saljani. Që kalojnë natën si qendrestar në qelit e regjimit mafioz të Edi Ramës. Të dashur miq, sot Shqipëria është pamje e zezë në të gjitha ekranet, lajmet e planetit. Sot, bastardi Gjelatit Kristaq Rama riktheu në publik skena horror të një diktature mafioze, arrestimin, goditjen, zvarritjen e ish presidentit, ish kryeministrit, ish kryetarit parlamentit dhe kryetarit partisë dytë më të madhe opozitare, Ilir Meta, pas një akuzë, por thjesht si armik në hetim.